janë dëshmi të aksidenteve të fundit në rajonin e Gjirokastrës. Pesi e të shuan vetëm në 2 muaj të fundit. Shumë aksidentet të tjera për fat pa pasoja të rënda kanë ndodhur. Por brenda kësaj periudhe, policia ka hequr 600 leje drejtimi. Shefi i policisë së qarkullimit thotë se drejtuesit e mjeteve nuk respektojnë rregullat. Një ndër shkaqet kryesore të ngjarjeve të rënda janë telefonat celular. Humbja kontrollit nga përdorimi i aparateve telefonik që sjellet aksidente. Shifrat flasin për rritje të aksidenteve në vitin 2017. Rruga Tepelenga-Kavi është edhe më problematike. Aksi Tepelenga-Kavi është një aksi rrezikshëm për shkak hyrje daleve që ka nga rrugë dytësore në rrugë kryesore. Drejtuesit e mjeteve nuk e respektojnë tabelën që të paralajmëron të kontrollosh rrugën para se dalësh në rrugë kryesore. Referuar raporteve zyrtare, 113 aksidente ndodhen në vitin 2015 dhe 80 aksidente në vitin 2016. Por edhe pse ka më pak aksidente vitit 2016 krahasuar me 2015-ën, numri i viktimave është më i lartë. 13 viktima në vitin 2016 dhe 8 viktima në vitin 2015, kurse vetëm në 2 muaj, viti 2017 numëron 5 viktima.